يا من يرى O Allahu yn Ne të lavdërojmë dhe të falemnderojmë Kërkojmë nga ti falje dhe udhëzim Çdo mirësi që na vjen është prej teje Qoftë ajo e vogël apo e madhe Ti je ai që meriton lavdërimin Ti je ai që meriton adhurimin Vetëm ty të adhurojmë për ty falemi dhe vetëm ty të përulemi Drejt teje nxitojmë dhe shpejtojmë, shpresojmë rahmetin tënd, dërsa kemi frikë dënimin tënd. Vërtet dënimi yt do t'i kap ata që nuk besuan. Të falemnderojmë që na bërëm besimtar. Të falemnderojmë që na dërgove Kur'an. Të falemnderojmë se na ke dhënë familje, pasuri dhe shëndet. Riskun na e shtove. Sigurinë për hape, armikun e nënçmove, shëndetin na mundsove dhe çdo gjë që kërkuam ti na dhurove. Ty të takon lavdrimi derisa të jesh i kënaqur me ne. Ty të takon lavdrimi atëherë kur të kënaqesh me ne. Ty të takon falënderimi edhe pasi të jesh i kënaqur me ne. Ne nuk mund të themi fjalë më të mira për ty se sa ti ke thënë për veten. O Zot, ty të takon lavdrimi për çdo gjë që cakton. Ty të takon falemnderimi për çdo gjë që na jep. Kërkojmë falje o Allah, nga të gjitha mëkatet dhe gabimet, dhe ty të drejtohemi me teube. Nuk kemi ku të kthehemi dhe nuk mund të shpëtojmë prej teje, përveç se te ti. Të lusim me mëshirën tënde o Allah, na mëshiro. O Allah, Na jep devotshmëri që të kemi një penges mes neve dhe mëkateve. O Allah, na bën musliman të mirë, që ta fitojmë xhennetin. O Allah, na e shto bindjen dhe besimin, që ta kemi më lehtë të përballojmë fatkeqësitë e dynjas. O Zot, na e mëso të kënaqen sytë tan, veshët tan dhe trupi jon gjatë gjithë jetës ton. Mëncoje këtë edhe për fëmijët tan. Pa knatësia jon le të jetë vetëm ndaj atyre që na kanë bërë zulum. Na ndihmo, o Zot, kundër atyre që nuk na duan të mirën. O Allah, mos lejo që fatkeqësia jon të jetë në fe, as dynjaja qëllim më i lartë për ne. Mos lejo që dia të jetë mjet për të arritë dynjan. O Allah, mos e bën xhehenemin përfundimin ton për ne. Vendbanim le të jetë xheneti O Allah Për shkak mëkateve tona Mos jep sundim atyre që nuk të kanë frikë Për ata që ka bëjnë me ne Dhe nuk na mëshirojnë Të lusim me mëshirën tënde O Allah, na mëshiro I pastër dhe i lartësuar je O Zoti gjithësis I pastër dhe i lartësuar je O ti që zbrite Kur'anin I pastër dhe i lartësuar je O ti që imposhte të gjitha grupet I pastër dhe i lartësuar je o ti që krijove njeriu nga dheu. I pastër dhe i lartësuar je o Allahu ynë. Nuk po të adhurojmë ashtu si meriton. I pastër dhe i lartësuar je o Allahu ynë. Nuk po të njohim ashtu si njihesh. Ndërsa e dim se e gjithë toka në ditën e kiametit është në grushtin tënd. Ndërsa qiejt do të jenë pal në të djathën tënde. O Allahu ynë. Kërkojmë ndihmë nga ti, që ditën e kiametit mos të jemi në situatën më të keqe. O Allahu ynë, atë ditë na vendonën hijen tënde, sepse hije tjetër përveç tëndes nuk do të ketë. Shkoi etja, u gjallëruan venët dhe u fitua shpërblimi, inshallah. يا رفيق الدار